Operatorët e transmitimit të energjisë elektrike të Shqipërisë dhe Kosovës vunë në punë mes natën e së dielës linjën e përbashkët të transmitimit, njohur ndryshe si linja e interkoneksionit prej 400 kW, duke i hapur kështu rrugë unifikimit të energjetikës mes dy vendeve. Kryeministri Edi Rama tha se projekti madhor vën në shfrytëzim kapacitetet sovrane të dyja vendeve. Fundi i kësaj historie përmes shtypjes së një butonit vetëm i jep jetë sot një hapësire të përbashkët, të integruar, energjetike, mbar shqiptar. Në zyrat e OST-s, kryeministri Edi Rama e cilësoi marrëveshjen edhe si merit të funksionimit të Shengenit Ballkanik. Shengeni rajonal nuk është dorëzim i asnjë pavarësie dhe i asnjë sovraniteti, por është fuqizim i pavarësisë dhe i sovranitetit. Pikërisht ky projekt eksaktësisht historik, si shënvizonte para arsi im, është shëmbulltyr e vënjes në shfrytëzim të kapaciteteve të sovranitetit dhe të pavarësisë së dyja shteteve për të ndërvepruar me njëri tjetrin në kushtet kur arrin të bëjnë politik largpamse. Sipas kryeministrit, vënja në përdorim e linjës 400 kW Shqipëri-Kosovë s'do të sjellë një impakt pozitiv në sigurinë e sistemit elektroenergjetik, ndërsa deklaroi se kjo linjë mbeti peng për 6 vite për shkak të vetos që kishte vendosur Serbia.